Shkuar, këta që i thoni vaksinoni fëmijët të tjerë, të vaksinoni këtë, vaksinoni atë. Janë bërë gjithë bashkë po sulmojnë Edvin Priftin. Edvin Prifti është një hero shqiptar, një hero modern. Më kujton historitë e shkencëtarëve që vrau Enver Hoxha. Ky është njeriu më i kuotuar në nivel ndërkombëtar, si shkencëtari më i kuotuar në botë në vitin 2025. Ky lajm doli në janar nga statistika ndërkombëtare. Dhe ky person që gjeti dhe ilaçin e vaksinës që në maj 2020, e gjeti si, si test, si argument, bazë. Pra jo imuniteti i fortë, por duhet dobësu imuniteti që të shpëtosh, që të mashtrosh virusin. Dhe kjo doli e vërtet mas 4 vjetësh. Këtë e persekutuan e futën në burg Altin Dumani e ngriti karrierën duke ndëshkuar Edvin Priftin. Ai u bë i njohur për ambasadën amerikane nga mënyra si masakroi Edvin Priftin e futi në burg. Sepse ai s'ishte askush para Edvin Priftit. Në momentin që e bëri këtë me Edvin Priftin, fitoi besim dhe e bën kryetar të SPAK-ut. Yuri Kim. U duhesh